Yeah. Ky është Leprin. Është Aktakuz. Boom bap proteste. 2026. Yeah, që prej 2013-ës veç mashtrim pas mashtrimi. Shqipnia në shitje, parlamenti showroom krimi. Premtove rilindje, rilindi veç hajnia. Sot gjysma e partis endet Spaku te prokuroria. Ministra në burg, tendera në tym. Ndërsa ti del në ekran si piktor, pa turpe, pa frym. Rrug plot kamera, lagjet plot drog. Fëmija she TikTok, krimineli ndërton resort. Marijuana mbuloi malin si flamur i zis. Policia ul syt se urdhni vjen prej nalt madnis. Oligark që pin vembi djers të popullit, ndërsa pensionisti numëron qindarkat e fundit. Ti flet për Europë me kostum firmato, kur rinia ikën kamionve fshehur refugjato. Kulla mbi Tiron temelet në vjedhje. Ky shtet s'ka ligj, ka vetëm ndërlidhje. Arrest arrogancën, arrest dhe dreq hajnin. Arrest, arrest kejt sistemin që po mbyt shqiptarin. Arresto gjaketat me qepa plot korupcion, se populli sa propagand në televizion. Arresto hajdutët me fytyra diplomati, ata që e bon shtetin pron private party. Arresto servilat oligark të pazarit, se shumë gjatë e kanë pi gjakun e shqiptarit. Ky vend u bo kazino për klientel politike, ku fiton hajduti me tipare simpatike. Në spitale mungojnë ilaçe, mungon edhe shpresa, po tenderi radhës sjell vila Mercedesa. Gazetar me zinxhir për reklamash fyt, e vërteta vritet para se me dal në drit. Kush proteston quhet armik i shtetit, ku krimineli darkon me njerëz të parlamentit. Çdo 4 vjet blejn me koncert aman aman, pastaj harroj njerëzit që han me veresje në dyqan. Ti si e lider, je simptom kalbësie, produkt arrogancë, propagande, babëzie. Dhe mos fol për popull kur jeton mes milionash, kur ke harru erën e lagjeve, stacione autobuza. Shqiptari sot s'ka frik pri zot një sat, se barku bosh ta shem dhe perandorin tate. Arrest arrogancën, arrest dhe dreq hajrin. Arrest, arrest kejt sistemin që po mbyt shqiptarin. Arresto gjaketat me xhepa plot korupcion, se populli sa propagand televizion. Arresta hajdutet me fytyra diplomati, ata që e bon dhën shtetin pron privati. Arresto servilat oligark të pazarit, se shumë gjatë e kam pi gjakun e shqiptarit. Një dit do fiket propaganda, do pushojnë ekranet, po do mbes pyetja: kush e shiti këtë vend dhe për sa pare? Revolucion. Revolucion.